Objekte dhe së cili, sepse ekziston në është publik programi i qeverisës cilin kemi garu me 14 shkord. Kështu që unë po them që aje shka kemi garu, shka kemi printu, edhe për një dishkoje cilet jemi bo bashk gjithë si nga subjekt, edhe kemi fitu zgjedhjet mbi 50%, ajo do të gjenë mbështetjen tem deri në ditën e fundit që unë jëmë si deputet në Kuvendin e Republikës Kosovës. Se cila qështje, se cila problematike, cila vjenë, qovë prej ministrave, qovë prej ku do që vjen, unë nuk do t'japë më pështetje. Unë ka posë plët ligje cilat i ka sila dhe opozita, ligje cilat kanë qenë, do të thotë, përmbajtësore dhe komedur që jenë në të mirë shtetarë, unë edhe ato ligje i kom pështet. Nuk e shoj që duhet të refuzohet dhe të mos bashkunohet edhe me opoziten, për shkak që edhe opozita, për që jenë opozitja u ka të regu vendin qytetari, mirë po edhe me ashtë numër sa jenë, prap janë përfasus të një kategorie dhe të një grupi të qytetarit Republikës Kosovës, dhe duhet të respektohen edhe mendimet edhe vlerësimet e atyre kush dhe qofshin ata e kanë legitimitetin që të përfasohen.